on this day. Më 25 maj 1846 ka lindur Nain Prashri, poeti më i madh i rilindjes kombëtare. Adhetari i shquar, mendimtari dhe intelektuali më i njohur shqiptar i kohës së tij. Ai lindi në Prashër të Përmetit dhe vdiq më 20 tetor 1900 në lagjen Erenkoj të Stambollit. Ku edhe u varros, eshtrat e tij janë sjellë në Shqipëri në vitin 1937. Veprat e Naimit janë ndërrime: Shqipëria, bakti e bujqësisë, dëshira e vërtetë të shqiptarëve, viersha për mësojtorët e para, histori të përgjithshme, lulet e verës, histori e Skënderbeut, Qerbelaja, fjalët e Qiririt e tjerë. Sot është ditëlindja e Sir Ian McKellen. Ai lindi në Angli më 25 maj 1939. Legjenda e aktrimit u bë pavdekshëm me rolin e Gandalf tek The Lord of the Rings franchise, apo si Magneto te The X-Men. Ai ka interpretuar edhe në 10 filma hollywoodian që i kanë dhënë famën. 25 maj 1972 ka lindur Octavia Spencer, aktoreja që u bë e njohur pasi fitoi një Academy Award për portretizimin e minit e filmit The Help. 25 maj 1976 lindi Cillian Murphy, aktor irlandez me sytë blu ka luajtur në një seri filmash në Hollywood dhe jo vetëm. Në të njëjtën ditë dhe vit ka lindur dhe reperja Rashida, 47 vjeçarja ka një karrierë mjaft të konsoliduar solo. 25 maj 1977 ka lindur Alberto Del Rio, mundësi profesionist nga Meksika ka fituar 2 herë WWE Championship. Adam Gontier mbushëson 45 vjeç, këngëtari dhe kitaristi i bandit alternative rock Three Days Grace, lindi në vitin 1978. 1980 është viti lindjes së Joe King, kitaristi dhe këngëtari përqafoi famën si antar i bandit The Fray, që është nominuar dhe për Grammy Award. 25 maj 1985 është ditëlindja e Roman Reigns, lider i skuadrës së mundësve, disa herë kampion në kategorinë WWE. 25 maj 1994 është ditëlindja e Elio Reisman, gjimnazist amerikane që ka fituar 2 herë medalje të arta në 2012 në Olimpikët e Londrës dhe në 2016 në Rio.